Burrave u është hieshuar dashuria për gjërat e dëshiruara, për gratë, fëmijët, arin dhe argjendin e grumbulluar, kuajt e bukur, baktit dhe arat e lëruara. Këto janë kënaqësitë e kësaj jete, por shumë më i mirë është kthimi tek Allahu. Thuaj, a doni t'ju tregoj për gjëra më të mira se ato? Për ata që janë të devotshëm, te Zoti i tyre do të ketë kopshte, në për të cilat rrjedhin lumenj dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Aty do të kenë bashkëshorte të pastra dhe kënaqësi nga Allahu. Allahu i vërojton robërit e vetë.